Dërsa në limitet e afatit të ligjor, Lulzim Basha ka depozituar ditën e djeshme në gjykatën e lartë të rekursin kundër vendimit të gjykatës së apelit që i dha Sali Berishës vulën dhe logon e Partisë Demokratike. Në faqen në 69 faqe materiale të firmosura nga Rezart Kthupi dhe Indrit Sefa, mbështetësit e Lulzim Bashës në fakt e quajnë veten demokratë dhe euroatlantik dhe kërkojnë rrëzimin e vendimit. Vlera themelore e demokratëve nuk mund të tregohen në pazarin e hallexhinjve të SPAK, thuhet mes të tjerave në reagimin e tij. Pas këtij akti juridik, Indrit Sefa lajmëroi dërheqjen nga angazhimi politik në krah të Lulzim Bashës.